Unë jam Flamur Shalen nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 dhe japim sim online në matematik. E kem ditën e hënë 19 prill 2021 dhe vazhdojmë me provimin e maturës. Jem ke diferenciali, funksioni jonë është 5 në fuqin 3x. Me tjera fjallë dhe x është në fuqin. E pra, nëse x është në fuqi, ne e përdorim faktin që e dhe ln janë operacionit e kundërta, do të thotë ne e dim që kem drejt të rishkrim funksionin tonë në këtë mënyrë. F nga x barazi 5 në fuqin 3x është barazi e nga ln, sepse e nga ln është thjesht kjo vlera cila është këtu brenda. Do thotë nëse i kem e nga ln z, është barazi z. E pra e rishkrym në këtë mënyrë 5 në fuqin 3x këtu. Dhe pastaj kem drejt me largu 3x-in nga logaritmi natyral, dhe shkrujmë në këtë mënyrë e në fuqin 3x multiplikuar me ln nga 5. Dhe tani shkrujmë të derivati parë. Derivati parë është kë, funksioni jashtëm është e, me tjera fjalë, derivati i e-s është nuk ndryshon fare, kem këtu e në fuqin 3x multiplikuar me ln nga 5, multiplikuar me derivatin e brendshëm, i cili është, a funksioni brendshëm është 3x multiplikuar me ln 5, e pra, derivati është thjesht multiplikuar me 3 here ln nga 5. Dhe kjo është derivati parë, kem drejtë të rishkrujmë në këtë mënyrë. 3 herë ln 5 dhe multiplikuar me e në fuqin ln nga 5 në fuqin 3x. Dhe këtë rishkrujmë si 3 herë ln nga 5 multiplikuar me 5 në fuqin 3x, apo 3x. Mundëm dhe me kalkulu ln 5-shën. Ln 5 është thjesht 1.6094 multiplikuar me 3 i bje 4.82 e kështu më radhë, 4.82 multiplikuar me 5 në fuqin 3x. Por më mirë është me marë këtër dhe me kalkulu me këtër, që mos të kem gabime antë për arsye këtu që ky numër është ai gjatë deri në infinit. Pastaj dalim te derivati i dytë i këtij funksioni, dhe derivati i dytë është ky. Nëna me dalë të derivati dytë e përdorim këtu këtë funksion këtu, apo këtë mënyrë të ne kemë drejtë me shkru në këtë mënyrë funksionin ton, apo derivatin e parë, apo në këtë mënyrë, apo në këtë mënyrë, por për me kalkulu derivatin e dytë, përdorim mënyrën në të cilën ky term është termi 5 në fuqin 3x është në brenda e në fuqin ln. Dhe kemi këtu, derivati dytë është barazi
3 herë ln 5, marrim atë vlerë me veti, si me marrë 4.82 thjesht me veti, dhe multiplikojmë me derivatën e jashtëm, e në nga i njëti term multiplikuar me derivatën e brendshëm, që i bje, a në fakt e rishkrujmë këtë term, rishkrujmë në këtë mënyrë këtu, tre multiplikuar me ln 5, me ln logaritmi natural nga 5, apo logaritmi në bazë e nga 5, multiplikuar me e në fuqin 3x, multiplikuar me ln nga 5. E pra, si duke derivati brendshëm, derivati brendshëm është ky funksion këtu, 3x ln 5. Është thjesht 3 herë ln nga 5. Dhe këtë rishkrujmë, këtë termë rishkrujmë si. A ne ikim këtu. 3 herë 3, 9, multiplikuar me ln 5 herë ln 5, është ln në 4 nga 5, multiplikuar me e në fuqina ati funksionit h, funksionit i brendshëm, cili është thjesht 3x multiplikuar me ln nga 5. Apo e rishkrujmë si 9 multiplikuar me ln në 4 nga 5 multiplikuar me e ln nga 5 në fuqin 3x. A, këtu jem të ligjet e logaritmit, mos të harrojmë që ln nga 5 në fuqin x është barazi x multiplikuar me ln 5. Arsyetimin e gjeni te playlista e kalkulimit me logaritm. Dhe kthejmë këtu, e në fuqin ln nga 5 në fuqin 3x kem drejtë rishkrujmë si 9 multiplikuar me ln e 4 nga 5 multiplikuar me 5 në fuqin 3x. Dhe me këtë, e kem kalkuluar dhe derivatën e dytë.